Armeti, kjo fatkeqësi natyrale, hyri papritur në jetën e përditshme të njerëzve, të shtëpive, të fshatrave dhe qyteteve. Ai dëmtoi rrethet e Librës dhe të Librazhdit, ku u prekën 13 lokalitete me 177 fshatra. Gjetën vdekjen 12 veta dhe u plagosën 174. U dëmtuan 6336 godina, ndër të cilat shtëpi banimi, shkolla dhe ndërtesat të tjera me karakter social-kultural. Shtëpi të rënuara, mure të rëna për dhedhe të plasura, zgavra ndërçati. Qaset e para, pushteti mori masat me njëshme për mjekimin e të plagosurve. Spitalet, mjekët, infermierët o gjendën që në qaset e para në ndihm për të shpëtuar njerëzit. Udhëheqës të partizë të shtetit shkuan më njëherë midis të dëmtuarve. Në rrethin e Librës erdhën zëvendës kryetarë të Këshillit të Ministrave, shokët Hakitoska dhe Adil Çarçani. Presidenti i Presidiumit të Kuvendit Popullor, shoku Agjilleshi. Shoku Kadria Zbiu, ministri i Punëve të Brendshme, u gjend në rrethin e Librazhdit. Në telegramin e drejtuar popullsisë rrethëve të dëmtuara nga tërmeti, Komiteti Qendror i Partisë dhe Këshilli i Ministrave sigurojnë për përkrahjen dhe ndihmën e tyre pa rezerva, për të mos lejuar qoftë edhe një familje të vetme të dëmtuar të vuajë për shkak të dimrit që po fillon. Këshilli i Ministrave vendosi të ndërtohen dhe të merremetohen plotësisht brenda muajit dhjetor të gjitha shtëpitë, shkollat dhe ndërtesat e tjera të shkatëruara dhe të dëmtuara dhe të gjitha shpenzimet të përballohen nga shteti. Me të marveshët për dëmet që shkaktoj tërmeti, unisën vullnetarë nga të katër anët të dheu. Me inisiativën e tyre, punonjës, specialist, të rinjë dhe të rejë entuziaste, u renditën në një karavan të math për në Dibër dhe në Librazhd. Shqipëria shkonte për ndihmë. Një për të gjithë dhe të gjithë për një. Pranë popullit ndodhet gjithmonë ushtria jonë. Ata erdhin këtu për të ngritur shtëpi, për të ndihmuar popullsinë e dëmtuar. Mehmet Elezi nga Berati erdhi për të zëvendësuar të vllain e tij, kufitar Agronin, që u vra nga tërmeti në pikën e vrojtimit. Shoku Agjilleshi i dorëzon atij pushkën e të vllait. Për Mehmetin, kjo pushkë është dy fish e shtrenjtë.
Agronelezi ishte një ushtar i thjesht i Republikës. Ai e donte popullin dhe ra në krye të detyrës. Mehmeti, megjithse ka kryer shërbimin ushtarak, erdhi të zëvendësoj të vllan. Vendi nuk duhet të mbetet bosh. Në rrugët atë veut, shurmojnë makina. Rrugët, arteri ku lëvrin gjaku i Republikës. Makinat shpien të rarë, tula, qimento, plaka e terniti, kapriata, shtyllat betonuara, gjithçka që nevojitet për ndërtim. Varg i pambaruar makinash, ditën, natën, fjetur e pa fjetur, ngrën e pa ngrën, qëllimi, njerëzit të ndërtojnë sa më parë shtëpi. Tek ne, gëzimet dhe fatkeqësit janë të përbashkëta, gjithçka për popull, për nevojat e tij. Gjatë dhjetorit, shteti dërgoi në zonat e dëmtuara nga tërmeti më se 3 milion copë tulla, 23.400 pllaka eterniti, 24.000 metër katrore popullit, gëlqere, çimento, lëndë druri e materiale të tjera. Karvanet e kuajve dhe vargu i njerëzve ishin të pandalshëm. Fshatar e vullnetar i shpinte përpara zëmra tyre e zjartë. Me shpejtësi mermetohen shtëpitë dëmtuara. Duhet të futeshin sa më parë njerëzit në për shtëpi, të normalizojë jeta. Askush nuk duhet mbetet jashtë. Dora e mjeshtrëve, punonjësve, vendos tulla, mbulon çati, ndreq mure. Udhëheqësit e partizëve të shtetit shohin punimet, bisedojnë përzemërsisht me njerëzit. Nga tërmeti i 39-dorit, shumë shkolla u dëmtuan ose u shkatëruan krejt. Për t'i merimetuar ato, punojnë fshatar, vullnetar, vetë nxënësit me mësuesit e tyre. Diku këtej, në shkollat e rënuara, do të gjejë një ato ditë edhe arsimtarin Rasim Shehu, nga Ostreni i Madh, që kura tërmeti, nxirrte nga dritarja e një klase gjysmë të rënuar, nxënësit që kishin mbetur brenda. Zdruktaria e Peshkopisë, zdruktarit e qyteteve të tjera të Shqipërisë punonin pa pushim për përgatitjen e materialeve. Materiale për në krahinat që u goditën nga tërmeti vinin nga fabrikat e përpunimit të drurit, ato të tullave, të qimentos, të eternitit, nga e tër baza jon industriale ndërtimit. Që në ditët e para, me gjithë se ekzistonin akoma shkatrime, jeta u normalizua kudo. Popullësia e zonave të dëmtuara u furnizua pa ndërprerje me artikujt e nevojës së parë. Në të gjitha shkollat, mësimet vazhduan gati pa ndërprerje. Dal nga dal, po vinte dimri i fort. Dëbora po mbulonte gjithçka. Rrugët zbardhën, por makinat duhet të çanin përpara, në dëbor, në akull, në tufan.
të gjithë luftonin me shpirt të lartë revolucionar për të plotësuar detyrat, për të shpënë në vend vendimin e qeverisë. Punonin vullnetarët, banorët e rrethëve Dibër e Librasht. Shkatrimet i sollit tërmeti nuk i tronditën ata. Duke u ndeshur me vështirësit, ata u bën më të fort, më të pamposhtur. Në fillim më ndërtuan shtëpit e atyre që patën viktima. Minatorit Ramadan Doda në fush Bujqis, shteti i ndërtoj shtëpit re. Kryetari Komitetit Ekzekutiv të Këshillit Popullor të Rrethit Dibrës, Ajri Hoxha, i e pletrën që ka dërguar shoku Enver. Këto ishin qaste të një emocionit thellë. Mbushëllimi më i mirë për të familje që pati viktima është përkrahja vllazërore e popullit, ndihma e partisë dhe pushtetit. Më 13 dhjetor, shoku Mehmet Shehu, i shoqëruar nga shoku Adil Çaçani, erdhi për të vizituar rrethin e Librashtit. Tërmeti ka dëmtuar shumë shtëpi të qytetit Librashtit. Kopshtin e fëmijëve, spitalin e qytetit. Kryetari i Këshillit Ministrave u interesua për dëmet, bisedoi përzemërsisht me punonjësit. Në kooperativën e Dorës Gizaveshtit po ngrihet një blok i ri ndërtesash. Shtëpit e reja që po ngrihen duhet të jenë të grumbulluara, u tha punonjësve shoku Mehmet Shehu. Kështu do të jetë më mirë për elektrifikimin dhe për zhvillimin e gjithanshëm të fshatit. Këtu punojnë banorët e Prenjësit, vullnetar nga Elbasani dhe nga rrethet e tjera. Shoku Mehmet i përgëzon vullnetarët për ndihmën që po u japin vëllezërve të tyre. Punimet bëhen edhe në shkollën e fshatit Dorës, të dëmtuar rënë nga tërmeti. Por mësimet vazhdonin në klasat që u merremetuan më njëherë. Këta fëmijë, me vështrim të çelur, gëzohen nga ardhja e shokut Mehmet dhe shokëve të tjerë në këto ditë vështira për ta dhe për familjet e tyre. Shoku Mehmet Xheu sheh rënimet në Llang, fshat që ndan rrethin e Dibrës nga ai Librashtit. Së shpejti këtyre shkatrimeve nuk do të mbetet gjurmë. Jeta do të përtërihet edhe më gjallë se ç'ishte. Këtu do të ngrihet një lagje e re e fshatit Zabzun. Koha do të kaloj, por në kujtesën e njerëzve do të mbeten të paharruara këto ditë zjarta, do të jetoj gjallë hovi revolucionar i punës.
Në këtë ditë të ftohta dimri, shoku Mehmet u ndal në shumë fshatra të Klejnës dhe të Ostrenit për të parë dëmtimet dhe punën që bëhej për të qenë pranë popullit. Në Stërblev, ndërton shtëpit më pak të dëmtuara dhe ngrijen të reja. Këta fshatarë e presi me dashuri kryetarin i këshillit ministrave. Populli qanhallet me othejsit e vetë, flet me zëmër të hapur. Shoku Mehmet edhe këtu interesohet për dëmet e tërmetit, për punimet që po bëhen. Banesa ngrien edhe në Klejnë. Djenjat që vlonin në gjirin e njerëzve, shpreshin bukur në poesi. Ne i mundim vështirësit, të ftohtin, me ngrohtësinë e zemrave tona, me vrullin e punës, me hovin ton revolucionar. Nga tërmeti i 30 nëndorit, Ostreni i madh mori një pamje të zymt. Nuk mbeti shtëpi pa u prekur. Shumë ndërtesa u rrafshuan krejt. Njerëzit punojnë që jeta të rikthehet, që të vendoset gëzimi dhe puna normale. Këtu kanë ardhur për të ndihmuar vullnetarë nga qytetet e tjera, si dhe kursantë të shkollës së bashkuar Enver. Më 14 dhjetor, shoku Enver Hoxha, i shoqëruar nga shoku Kadrias Biu, erdhi për të vizituar rrethin e Dibrës. Në fush Bulqis, shoku Enver u ndal për vizitë në shtëpinë e minatorit Ramadan Dota. Më 30 nëndor, Ramadan Dodës ju vra gruaja dhe i biri në gërmallat e shtëpisë. Humbje e rëndë kjo. Shoku Enver e ngushëllon atë. I dhërimin tuaj, thot ai, e ndan gjithë Shqipëria. Prandaj u ngritën qindra e mira vullnetar për të ardhur në ndihmë. Djenja e solidaritetit, përkraje shpirtërore gjithë popullit, u kthyen dal nga dal gjithë atyre që patën humbje gëzimin e jetës. Shoku Enver takohet pasaj me shumë fshatar dhe bisedon për çështje të ndryshme që preokupojnë popullin dhe partinë. Vizita e udhëheqësve të partisë të shtetit tek të plagosurit, tek të sëmurit, ishte për ta një përkrahje morale, një shembull i kujdesit të madh që ekziston tek ne për jetën e njerëzit. Në fshatin Qirenes të lokalitetit Shupens, punohet për ndërtim në një numri banesash dhe të një shkolle të re.
Fshatarët, dëgjojnë me interesim të madh fjalët e udhëheqësit të dashur të popullit Shoku Tenver. Ata bisedojnë me të ashtu siç u thot zemra, me thjeshtësinë dhe sinqeritetin e madh të popullit. Këta mjeshtër hedhin çatin në shtëpinë e re që po i ndërtohet ish partizanit Hysen Lita. Në oborën në shtëpis, Shoku Enver u përshëndet me punëtor nga Tirana, Kruja dhe nga qytetet. Biseda me të zotin e shtëpis ishte e përzemërt e thjesht. Hyseni dhe komshiu i ti, Adem Gjafa, falenderojnë partin dhe pushtetin për gjithë shka bëjnë për lumëtërin e popullit. Në shtëpin e Adem Gjafës, erdi dhe shoku Mehmet Xhehu, që kish përfunduar vizitën në rrethin e Librazhdit, në lokalitetin e Klenjës dhe Tostrenit. Shupenza kishte atë ditë një gjallëri të madhe. Fshatar, punëtor, shofer, njerëz të pamposhtur, njerëz të rinj të socializmit, takohen me gëzim me udhëheqësin e dashur. Shoku Enver u foli fshatarëve dhe vullnetarëve të mbledhur në një miting që lindi vetvetiu. Ai solli përshëndetjet në emër të Komitetit Qendror të Partisë dhe Këshillit të Ministrave dhe shprehu keqardhjen për dëmtimet që shkaktoi tërmeti i 30 nëntorit. Vendimi për zhdukjen e pasojave të tërmetit ngriti peshë të madhe dhe të vogël në Shqipëri. Të gjithë në vendin ton, nga çdo krahin qofshin, të udhëhequr nga mësimet e mëdha të partisë, mendojnë sot për njëri tjetrin si vllau për vllan. Shihni se çfarë bën forca e madhe e partisë dhe vendosmëria e masave punonjëse. Lokaliteti i Maqellarës u dëmtua rënd nga tërmeti. U shëmbën plotësisht 86 shtëpi dhe u dëmtuan 138 të tjera. Por, që në ditët e para, këtu filloj me vrull puna për të meremetuar shtëpite dëmtuara, për të ngritur bloqet reja ndërtesash në Vojnik, Burim, Blat, Majtar e kudo. Fshatarë dhe vullnetarët që punojnë në fshatin Vojnik, presin me dashuri udhëheqësit e dashur me shokun Enver Hoxha në krye. Biseda me shokun Enver është e përzemërt, e paharruar. Fjalët e tij ishin nxitje madhe për punë, për planet e ardhshme. Partia dhe ju, Shoku Enver, thonë fshatarët e Maqellarës, jeni gjithë një pranesh. Ne ndjejmë këtë edhe në këto ditë të vështira. Midis nesh kanë ardhur të jetojnë dhe të punojnë së bashku me qindra vullnetarë edhe fëmijët tuaj e të udhëheqësve të tjerë të partisë. Në Maqellar, Shoku Enver shkoi në shtëpinë e Nuri dhe Miftar Gjonit.
Kjo shtëpi u dëmtuar rënd nga tërmeti, por ngrit brenda 2-3 ditëve. Ambient i ngroht, mikpritje shqiptare. Sani e Gjonit, nënë Sënuriut dhe të miftarit, shoku Enver i uroj që ta gëzoj me shëndet dhe lumturi shtëpin e re. Në fshatin Burim, shoku Enver bërë një vizit në shtëpin e re të Ramis Pikut me 3 dhoma e një kuzhinë që u ndërtua brenda 7 ditëve. Ramisit ju shkatrua shtëpia dhe ju vra një djalë 5 vjeç. Shoku Enver e ngushëlloi nga zemra për vdekjen e dhimbshme të djalit. Ai tha se ndjenjet e larta që partia ka rënjosur në njerëzit e thjeshtë kanë bërë që vullnetarët nga të katër anët e Shqipërisë të vinë për të ndihmuar, për të kapërcyer sa më shpejt pasojat e tërmetit. Këta vullnetar po ngrejnë këtu në Burim këtë bllok të ri ndërtesash. Është prekës dhe i paharruar ky shtrëngim duarsh midis rrugësh. Shoferët tanë të patundur me vullnet të hekurt. Njerëzit e këtyre anëve do të mbajnë mend si çan ata midis dhjetorit kalkan për të çuar fshatrave jetën ngrohtësinë. Në vllatën e epërme, fshatarë dhe vullnetarë të ardhur nga Laçi dhe Berati presin me gëzim udhëheqësin e dashur të partisë. Ata i premtojnë shokut Enver se do t'i përfundojnë punimet para fatit me gjithë kushtet e vështira të dimrit. Jo larg këtij fshati ndodhet posta kufitare e vllatës. Ardhja e shokut Enver dhe shokve të tjerë udhëheqës është një ngjarje shënuar, një gëzim i madh në jetën e kufitarëve sipas trembur që qëndrojnë në roje të Republikës dhe të punës së ndërtimtare. Këtu kishte ardhur edhe Mehmet Elezi. Shoku Enver Hoxha e falenderoi kufitarin për aktin patriotik dhe revolucionar të tij dhe të gjithë familjes së tij. Një bisedë shumë të ngrohtë patën kufitarët me udhëheqësin e dashur. Shefqet Zyka nga cepani i skraparit, në emër të gjithë kufitarëve, e siguroi shokun Enver se ata do ta bëjnë atë dheun të paprekshëm dhe po tjetë nevoja, do t'japin dhe jetën e tyre për mbrojtjen e kufijve të anë të shenjtë. Mëngjesin e 16 dhjetorit, banorët e Peshkopisë mbushën rrugët për të pritur shokun Enver dhe udhëheqësit e tjerë të partisë. Këtu u bë një mbledhje përbashkët e kuadrëve të partisë, pushtetit dhe organizatave të masave, të rrethëve të Tiprës dhe të Librazhdit, si dhe të përfaqësuesve dhe të vullnetarëve nga rrethet e ndryshme.
Mbledhi në api Shoku Sulbaoli, sekretari par i Komitetit Partis të Rrethit të Dibrës. Për gjendjen e rrethëve pas tërmeteve folën kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Rrethit të Dibrës Hajri Hoxha dhe kryetari i Komitetit Ekzekutiv të Rrethit të Librazhdit Mial Totbipa. Diskutimet ishin të zjarta. Njerëzit flisnin shkurt dhe qart. Vendimi i qeverisë të zbatohet para fatit. Në këtë mbledhje, Shoku Enver mbajti një fjalim shumë të rëndësishëm. Gjithë populli, tha ai, me të marrvesh fatkeqësinë që ndodhi në këto dy rrethe, u ngrit në këmbë si një trup i vetëm, sepse e tillë është vija e partisë, të tillë njerëz ka edukuar ajo. Guximi, vendosmëria, karakteri papërkullur i shqiptarit qëndruan përballë hidhërimit dhe dhimbjes së madhe që na solli kjo fatkeqësi. Populli tregoi partisë çfarë mundësish kolosale fsheh ai në gjirin e tij. Kjo ishte një provë e madhe dhe prandaj nga fatkeqësi kthehet në një të mirë të përbashkët për marrjen e masave të reja për shtimin e vrullit revolucionar. Duke bërë përgjësime teorike, a i shtroj shumë detyrat rëndësishme për forcimin e punës ideologike, politike dhe organizative të partis për të quar mëtej ovin ton revolucionar. Fjala e Shokut Enver zgjoj në zëmrat e njerëzve një hofë të ri, ndezi një zjarë edhe më të madhë në punë, guxim, vendosmëri. Koha nuk pret, duhet punuar ditë e natë, me fenerë, me lampa. Njeriu e mposh natyrën, puna të ngrohë, të kalit për të mposhtur çdo vështirësi. Kolona e makinave çanë në përnat. Dritat fërfërin mbi të borë. Zakonisht nata është e heshtur në këtë rrugë, po tani heshtjen e thyen uturima e motorëve, drejt fshatrave, drejt njerëzve, sa më shpejt të shkojë materiali që kanë përgatitur duart e popullit, duart e punëtorëve. Tohtit është shtuar. Vështirësit janë të mëdha. Ujet ngrohet në kazan, sepse vetëm kështu mund të zëj laqë. Çka nuk mund të bëj vullneti njeriu të socializmit? Si një trup i vetëm, njeriu gjë e më e çmuar në socializëm, për njerëzit tanë, për ndërtimin e socializmit.
Të klenjës, të ostrenit, të qermenikës, të lëniku dhe të bulqizës është dimër i fort. Çdo gjë ngrin, akull, kalkan. Sa herë mbeteshi në rrugë makinat? Shoferët tanë, heroizmi nuk do fjalë, heroizmi shpesh është i heshtur. Kolona duhet të çaj. Edhe motorët kanë ngrirë. Shoferët e gdhin në qafë të malit. Ata bëjnë çmos që të çajnë përpara. Barda, ndërsa kolona priste, zëri largët i traktorit, vinte si një lajmëtar i sulmit për të shkuar përpara. Dhe i vinte si një force madhe e pandalshme. Nga xhami i traktorëve dukeshin sytë e ndritshëm, shpesh të qeshur të traktoristëve, që ngrinin ndonjëherë shishin e konjakut për të ngrohur me qërinin me orë të tëra në dubor. Autokolona rifilon të udhëtimin e saj, e zhurmë më çante përsëri heshtin e bardhë. Makinat mund të rrezikoheshin në këto rrugë. Për to tregoi kujdes nga punëtorët e mirëmbajtjes, nga kooperativistët që dinin me skuadra për t'i bërë rrugët të kalushme. Materialet shkarkoheshin në fshatra ndan xhades, gjatë atje ku shkonte makina. Duhej një punë tjetër, edhe më e vështirë, për t'i ngritur në krah ato dhe për t'i çuar atje ku ndërtohej. Garkoheshin fshatar, vullnetar, ushtar, edhe vetë shoferët, që donin t'i shpinin sa më parë materialet në vend. Mëngjes dhjetori, ditë e ftohtë dhe ngrirë. Populli i Klenjës niset me kafsh për të shpërnë material ndërtimi në fshatin Sebisht. Në rrethin e Dibrës, Sebishti ishte fshati më i dëmtuar nga tërmeti. Ai ishte rrafshuar i tëri. Si një rrjedhë e qetë, po e hekurt, kalojnë në për dëbor këto gra. Me flamurin për para, ecën karavani. Në jetën e popullit, ka karavane të dasmës,
ka padur karavane të idhërimit, ku njerëzit largoheshin nga vendet e lindjes. Ndërsa ky ishte karavani një lloj tjetër, ishte karavani vllazërimit, që çante rrugën e vështirë me zjarrin e zemrave të njerëzve të kalitur nga partia, me ndjenjën e lartë të ndihmës që jepej shokut, vllaut. Ja se bishti i dëmtuar rënd, gërmava shtëpish shtërnuara krejt ose të dëmtuara. Por këpamje shpejt do të ndryshoj. Se bisht, borov, klenj, vojnik, lunik, dorës. Emrat e këtyre fshatrave përsëriteshin shumë herë ditëve dhe netëve të shqetësuara të punës për zhdukjen e pasojave të tërmetit, në rrugët e ngrira, në makina, në shtabet, në mbledhje të qeverisë dhe gjerë në komitetin qendror të partisë. Prandaj erdhën fshatarët e Klenjës, prandaj për disa ditë me radhë, një varg i pambaruar fshatarësh, punëtorësh, ushtarësh, duke ecur për mëse tre orë, çante në acarin e dhjetorit. Që ditët e para kanë filluar këtu punimet për ngritjen e shtëpive të gatshme me materiale të parafabrikuara. Lufta për ndërtimin e banesave ishte një betejë e vërtet, dhe si çdo betejë, edhe kjo pati dëshmorët e saj. Populli përcjell të sum Shahinasin, që ra në punë sipër në Lunik të Liperazhdit, ndërsa po punonte për ngritjen e shtëpisë të disa jetimëve. Të sumi ishte kooperativist nga Maliqi i Korçës, nga familje patriote. Ai kishte qenë partizan dhe vazhdonte rrugën e partizanit. Tosumi ra në kryet të detyrës, duke bërë shembull heroizmi dhe duke gritur në këmbë qindra të tjerë. Nëna e Tosumit, gruaja, vëllezërit e farefisi, nuk mbetën të zhytur në idhërim e vajtim, por si trimëresha, si burra shqiptar, u nisën për të zëvendësuar Tosumin. Lufta vazhdon në Lunik për ngritjen e shtëpijeve. Tosumi ra për të mirën dhe lumturinë e njerëzve.
puna vazhdon me ritëm të madh. Ditët e përfundimit punimeve po afrojnë. Rrjasin ngrihen sëpatat, si punohet për pregatitjen e lëndës, për qerestem. Vështirësi, por kudo ngadhnim mbi natyrën, ngadhnim i vullnetit njerëzor. Shtylla për betoni janë themelet forta të jetës së re, më të mirë se ajo e gjertanishmja. Themelet jetës që ngrihet nga kolektivi, nga e gjithë Shqipëria. Kapriatat e hekurta i pregatiti dora e punëtorit. Ky material ardhe nga Tirana, nga Elbasani, nga Shkodra, nga Vlora, nga Durrësi. Të gjitha qytetet e Shqipërisë rendin si një maraton madhështore për të sjellë jetë, dritë në këto zona të dëmtuara. Ngrihen shtëpitë e reja. Nga këto dritare do të hyjë mirë drita, do të duket më bukur lindja e diellit. Dhe ja ndërtesat e reja. Në më pak se 25 ditë, u ndërtuan e u meremetuan mbi 6339 godina. Fjala bëhet vepër në një kohë rekord. Kështu e kemi ne, kështu e ka partia dhe populli ynë. Shtëpit janë të bashkuara si dhe njerëzit. Një jetë më e re, më e përparuar do të krijohet në këtë fushë.
dhe kjo jetë do të ketë si simbol duart e shtrënguara të fshatarëve dhe punëtorëve në ditë vështira të paharruara. Dhe ndërsa tek ne u përfunduan punimet, u zhdukën plotësisht pasojët e tërmetit, vëllezërit tanë shqiptarë në Dibër të Madhe mashtrohen, asgjë nuk ndërtohet, nxirren pretekste qesharake dhe bëhet shmos për t'i shpërngulur nga trualli i tyre. Por shpirti shqiptarëve nuk mund të mposhtet as me demagogji, as me kërcënime. Jeta vazhdon e qetë me rritën e saj normale. Në të dy kainat e dëmtuara nga tërmeti, filloi lufta për të realizuar detyrat në të gjithë tregusit ekonomik. Në rrethin e Dibrës, filloi lufta për të plotësuar zotimin e marrë para shokut e në verë, që në 50% të sipërfaqes të merret 50 kujtal misër për hektar. Do të kaloj dritë. Qysh gjatë ditëve që luftoi për të zhdukur pasojat e tërmetit, filloi puna për të vënë në jetë vendimin e plenumit 4 të Komitetit Qendror të Partisë për elektrifikimin e të gjithë vendit. Atë dheu do të ndriçohet në çdo skaj të tij. Dhe gjasti i përcjelljes së punëtarëve ardhi. Shoku Adil Çaçani u ndan flamujt brigatave të vullnetarëve që u dalluan gjatë këtij aksioni të madh popullor, ku edhe njëherë u shprek shpirti i madh i sakrificës, ovi revolucionar i njerëzve tanë të edukuar nga partia. Vullnetarët lënë këtu kujtimet dhe veprat e tyre më të mira. Ata do të kujtojnë gjithmonë ditët e kaluara në Dibër e Librasht, do të marrin me vete diçka nga shpirti i popullit këtyre krajinave, të këtyre njerëzve trima dhe bujar. Po ikim shok, lam të mirë, i gëzofshisht pitereje, atë dhe unë athiri, dhe ne erdhëm duke rendur si dikur në luft, në dëbor e në tufan. Atë dhe unë nafton në beteja të tjera.